A ka dalë së mbutin? Po, kismet, po. Kur? Hala në erë datën, po kismet që të vetë. Ashtë këtë vetë? Po, këtë vetë besim. Okej, pra dhëtë mja njësë me bo pjane. Dhe një konktarë, se si do mos të atë Big Brother, më duke që janë krejtë... Po, bre, po, bre, njëma. Jo, fole me Adrien i Lirianë, më lejthiran, kur fole në telefon, që ku njëma që datët e nëzën, të ta është logaritme që keni me kona dhe tone. Po, që është normal që po thonë që datët e nëzënë, po besaj që lirohen. Bojnë diçka. Bojnë diçka. Normal, është se keni jetu aty zbashku 3 muaj.